अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। गुज़श्ता जुमे के खुतबे में Në hutben e gjumas të javës së kaluar, unë u kisha tërhequr vëmendje anëtarëve të xhamatit ndaj përgjegjësive të muslimanit ahmedian në lidhje me kushtet e betit, pra kushtet e antarësimit në xhamat. Madje përmes shkrimeve të Mesihut të premtuar alayhis salam, çdo kusht ishte shtjelluar më tej. Vetëm duke lexuar këto kushte apo duke studiuar librat e Mesihut të premtuar alayhis salam, apo duke medituar dhe kthyer fjalët e tij, ne mësojmë se ai dëshironte që duke na mbrojtur me mësimet e vërteta të Islamit, duke na ndrequr në besimet dhe veprat tona, na sillte ndryshime rrënjësore në qenjet tona. Kjo sepse pa këtë nuk mund të arrihet ai qëllim madhështor për të cilin kishte ardhur Mesihu i premtuar alayhis salam. Ky qëllim ishte nevoja jetësore e asaj kohe dhe është e tillë edhe për kohën e sotme, me anë të të cilit njeriu mund t'i afrohet Zotit të lartësuar. Ai në një vend shkruan: përmes kësaj lëvizjeje, Zoti i lartësuar ka dashur dhe siç më ka treguar se frika e Zotit po merr fund, madje disa janë përfshirë haptas në sjellje imoraliteti dhe po bëjnë një jetë të shturur dhe të likt. Disa mbajnë një lloj ndjurësie në veprat e tyre dhe nuk dinë që nëse në një gjellë të shishme hidhet pak fare helmi, atëherë e gjithë gjella bëhet e helmuar, ndërsa disa merren me gjunahe të vogla, siç është reklamimi, që kanë degëzime të imta. Pra, edhe pse nga paraqitja kujtojnë se janë shumë fetar, por në fakt ata vuajnë nga vetpëlqimi, reklamimi dhe nga gjunahet shumë të imta, që duken vetëm nga mikroskopi shpirtëror. Allahu i Madhërisëm ka vendosur që tash t'i tregoj botës shembullin e jetës së ciltër dhe të dëlirë. Për këtë arsye, ai ka themeluar këtë lëvizje. Ai dëshiron dëlirësi dhe qëllimi i tij është që të krijojë një xhamat të pastër.
Pra, për këtë xhamat që ka themeluar Allahu i lartësuar, ai dëshiron që të dëlirsojë veçanërisht pjesëtarët e këtij xhamati me qëllim që të jetësohet xhamati i dëlir, pra të krijohet një xhamat i pastër. Madje Hazrat Mesih premtuar alayhis salam pret nga secili prej nesh që të kqurim, që të vështrojmë nefsin ton, pra qenjen ton me këtë zmadhues të fuqishëm shpirtëror, të bëjmë llogari nefsit ton. Nëse mundohemi të ndreqim gabimet tona në besim, duhet të mbajmë syt edhe ndaj sjelljes sonë. Në fakt, vetëm përmes këtij zmadhuesi shpirtëror mund të na dallohen gabimet tona, sepse e tillë është funksioni i mikroskopit, që të zmadhojë trupa të vegjël që s'mund të shihen me sy. Prandaj, për të parë gjunahet tona, për të kapur gabimet tona dhe për të njohur dobësitë tona, ne duhet të vëmë në punë këtë zmadhues, i cili na mundson të analizojmë nefsin ton. Duhet të analizojmë veten ton pikërisht me këtë vështrim. Pra, pohimi unë i të qenit Ahmedian dhe antari i këtij xhamati themeluar nga Mesih premtuar alayhis salam nuk është një pohim i zakonshëm. Pra, as deklarata jonë nuk është e rëndomtë, as ky xhamat nuk është i zakonshëm. Allahu i lartësuar ka dashur që duke dëlirsuar antarët e këtij xhamati të ngrejë një xhamat të dëlirë, për të cilin kishte dërguar Mesihun e premtuar alayhis salam. Çdo musliman ahmedian gjithnjë duhet të mbajë parasysh se vetëm ato modele jetese që bazohen mbi sjelljet e dëlirsisë dhe taqwan, pra të frikës së Zotit, janë të tilla që të sjellin ndryshime rrënjësore. Pra këto ndryshime rrënjësore dhe revolucionare janë ndërthurur me reformimin në besimet dhe veprat tona. Madje vetëm reformim në besim nuk mund të sjellë asnjë rezultat nëse nuk ndërmerren reformime edhe në sjelljet tona. Derisa secili prej nesh nuk kujdeset për veprat dhe sjelljet tona, pra çfarë duhet të besojmë dhe cilat janë ato vepra të cilave duhet të kushtojmë vëmendje, siç u sqarua edhe nga shkrimet e Mesihut e premtuar alayhis salam që sapo ju kam lehtësuar. Ne gjithashtu mësuam që kemi nevojë për të kushtuar vëmendje edhe atyre veprave që na duken të papërfillshme. Madje duhet të mundohemi edhe për të realizuar ato. Kjo është thelbi i asaj që ka shkruar Mesihu premtuar alayhis salam. Pastaj, duke u tërhequr vëmendjen antarëve të xhamatit në rëndësisë së besimit dhe realitetit të gjendjes së moralit, Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam shkruan: e thot thelbi i besimit ton. Pra, çfarë besojmë ne në mënyrë që të shpjegohet besimi ynë si dhe sjelljet që janë ndërlidhur me këtë besim. Ai thot thelbi dhe esenca e besimit ton është la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Domethënë, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Besimi unë, të cilit i qëndrojmë besnik në këtë jetë toksore dhe me të cilin me mëshirën e Zotit të lartësuar do t'i largohemi kësaj bote kalimtare, është që prijesi dhe padroni ynë Muhamedi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam është vull e të gjithë profetëve dhe më i shkëlqyer ndër të gjithë të dërguarit, përmes të cilit besimi arriti për sosmërinë dhe ajo dhunti përmes së cilës njeriu vihet në udhë të mbar drejt Zotit të lartësuar, mbriti në shkallën e përsosmërisë. Ne besojmë me bindje më të fortë se Kurani famlart është vull e të gjithë librave hyjnor dhe atij s'mund t'i shtohet apo të hiqet asnjë pikë apo shenje diakritike nga ligjet, kufit, porositë dhe dispozitat e tij. Tani,
s'mund të zbres asnjë shpallje apo revelat prej Allahut që të zvendësoj apo të shfuqizoj, madje të ndryshoj apo modifikoj qoftë një urdhër të vetëm të Kuranit. Nëse dikush mendon ndryshe nga kjo, atëherë sipas nesh ai menjëherë përjashtohet nga grupi i besimtarëve dhe është renegat e mohues. Ne gjithashtu besojmë se pa ju nënshtruar profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, askush nuk mund të fitojë as nivelin më të ulët të rrugës së drejtë, aq më tepër që të arrihen shkallat më të larta të rrugës së drejtë, pa i bindur këtij përgjithësi të gjithë profetëve. Ne s'mund të arrijmë asnjë shkallë diniteti apo përsosmërie dhe asnjë cak nderimi apo afirmiteti derisa nuk i kushtojmë në nështrimin ton të sinqert dhe të plot profetit ton sallallahu alaihi wasallam. Çdo mirësi që na jepet na vjen me ndërmjetësinë dhe anën e tij. Dhe ne gjithashtu besojmë se ata të sinqert dhe të dëlirë, të cilët duke u fisnikëruar nga shoqëria të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra eshabët e tij, përfunduan fazat e takimit. Edhe nëse ne arrim diçka, atëherë arritjet tona përballë tyre janë si hije, madje ata janë pajisur me disa nga cilësitë e pjesme që ne s'mund të arrim kurrë. Pra, ata që jetuan në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam janë cilësuar me disa epërsi që nuk mund të arrihen tani. Ata e panë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam qëndruan në shoqërinë e tij, pastaj thotë: besimi ynë bazohet në ato 5 shtylla mbi të cilat ngrihet ngrehina e Islamit. Po ashtu atë fjalë të Zotit, domethënë Kuranin, për të cilin jemi porositur të rrokim fort, të kapim fort. Ne i përmbahemi atij. Gjuha jon shpreh hasbuna kitabullah, pra na mjafton libri i Allahut, siç Faruku radhiyallahu anhu, dhe në rast mos marrveshjeje apo mos përputhjeje midis Kuranit dhe hadithit, ne si Hazret Aisha radhiyallahu anha i japim e përsi Kuranit. Pra Kuranit i takon e përsia para hadithit. Pastaj thotë: sidomos në tregime që një zëri nuk janë të denje për të shfuqizuar diçka. Ne gjithashtu besojmë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut të lartësuar. Dhe udhëheqësi ynë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, është i dërguari i tij dhe vulli të gjithë profetëve. Ne gjithashtu besojmë se engjëjt janë të vërtetë. Grumbullimi i shpirtrave në ditën e Kiametit është i vërtetë. Dita e gjykimit është e vërtetë dhe xhehenemi është i vërtetë. Ne gjithashtu besojmë se gjithçka porositur nga Allahu i lartësuar në Kur'anin famlar dhe çdo gjë që ka thënë prijesi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ato të gjitha siç e përmend më lart janë të vërteta. Ne gjithashtu besojmë se ai që i heq këtij shariati islamik apo i shton qoftë një grimc dhe duke mohuar detyrimet trillon ibadetin. Domethënë sipas pëlqimit të vet, të ndryshojë dispozitat e Islamit, pra të gjykojë midis halalit dhe haramit. Pra, ai është mashtruar dhe kundërshtari i Islamit. Dhe ne këshillojmë xhamatin ton që ata të besojnë qiltërsisht këtij shahadeti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dhe të japin shpirt po duke u përmbajtur atij. Ata të besojnë të gjithë profetët dhe librat hyjnor, vërtetësia e të cilëve del nga Kurani famlar. Ata le të përmbajnë mirë Islamin duke besuar agjërimin, namazin, zakatin, hajjin dhe duke pranuar të gjitha detyrat e porositura nga Allahu i lartësuar dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam si detyrë, dhe duke konsideruar të gjithë të ndaluarit si të atill. Pra pranimi i të gjitha atyre çështjeve për të cilat as-salafus salih, pra të parat tanë të mirë, ishin në pajtim të plot, qoftë në mendim apo në praktik. Po ashtu bindja ndaj atyre çështjeve që sipas gjykimit konsensual të ehli sunnetit quhen Islam, është e detyrueshme. Ne marrim qiejt dhe tokën për dëshmitar se vetëm ky është besimi ynë.
तमाम मनाहियात समझकर ठीक ठीक इस्लाम पर कारबंद हों गरज वो तमाम Pastaj duke shtjelluar me hollësi besimin se gjithçka përveç Zotit është e vdekshme, ai shpjegoi se edhe Isa alayhis salam ishte njeri, profeti i Allahut, dhe kështu pas një farë kohe edhe ai ndroi jetë. Ndonë se Allahu e shpëtoi nga vdekja mbi kruq, e shëroi nga plaga që kishte marrë në kruq, më pas ai udhëtoi drejt Kashmirit ku drejt ndroi jetë. Hazret Masihu premtuar alayhis salam tregon për besimin në vdekjen e Isa alayhis salam duke thënë: unë e konsideroj Isa alayhis salam të vdekur dhe kam bindje dhe besim që ai është vdekur. Unë jam i bindur për vdekjen e tij dhe pse të mos besoj kur Zoti im në librin e tij Kur'an famlar i ka bashkuar Isain grupit të vdekurve. Madje në gjithë Kur'anin nuk përmend asnjëherë për jetën e tij të jashtëzakonshme apo për riardhjen e tij në tokë. Përkundrazi Kur'ani i hesht duke quajtur vetëm të vdekur. Kështu që besimin që ai jeton akoma me trupin e tij amfib dhe do të rikthehet tokës në një kohë tjetër, unë e konsideroj të paqen, jo vetëm në bazë të shpalljeve që kam marr, por edhe në bazë të gjitha dispozitave të lartë, të qarta, të prera, të besueshme të Kuranit. Besimin e të jetuarit të Isa alayhis salam e konsideroj të kotë dhe gabim. Do më thënë, si pas ajeteve të jetë të qarta, të kuptueshme dhe të prera të Kuranit, unë e konsideroj Isa alayhis salam të vdekur dhe besimin që ai jeton akoma e quaj të pa kuptim dhe të gabuar. Hazret Mesihu i premtuar alayhis salam ka thënë, në një vend që për sa i përket besimit nuk keni asnjë dallim me muslimanët e tjerë. Edhe ata pohojnë se u binden shtyllave të Islamit, siç pohoni ju. Ashtu siç një musliman ahmedian deklaron se ai bindet secilës nga shtyllat e besimit, po ashtu deklarojnë edhe të tjerët. Madje pas deklaratave të Mesihut e premtuar alayhis salam rreth vdekjes së Isa alayhis salam, një grup prej tyre pranon edhe këtë. Aq më tepër gjykimet rreth ardhes së një Imam Mehdiu gjakatarit, cili do të shkaktonte gjakderdhje, do të sillte përmirësimin në gjendjen e muslimanëve, pra edhe këto gjykime tashmë janë ndryshuar. Pra këto botkuptime të këtyre profecive tashmë kanë pasur ndryshime. Në hutben e xhamas që kisha mbajtur para 2 javësh, në të cilën kisha rrëfyer disa ngjarje nga jeta e sahabëve, kisha treguar se kur një nga sahabët e Mesihut e premtuar selam e pyeti një dietar të famshëm të asaj kohe, Molvi Muhammad Hussein, dhe duke thënë se kishte dëgjuar që ai i tha atij se un kam dëgjuar që ju në një anë mohoni ardhjen e Imam Mehdiut, gjakatar, kurse në anën tjetër nëse Hazrat Mirza Ghulam Ahmedi bën të njëjtat deklarata. Pra, edhe ai thotë që nuk beson në ardhjen e një Imam Mehdiut të tillë që do të shkaktonte gjakderdhje, ju e akuzoni dhe e kundërshtoni. Ai u përgjigj që nëse ke për të pranuar Mirza Sahibin, atëherë shko dhe bëj betin. Mos u ngatro me besimin tim që kam pasur apo me atë që kam tash. Pra, kur ngrihen me pafytyrsinë e tyre kundër Mesihut e premtuar alayhis salam, atëherë deklarojnë se po, do të vi Imam Mehdiu gjakatar, do të vi edhe Isa i biri i Meriemës, kurse në përgjithësi shumë kush kanë ndryshuar pikpamjet e tyre. Pra, me ardhin e Mesihut e premtuar alayhis salam dhe edhe muslimanët kanë pasur përmirësim në mendimet dhe këndvështrimet e tyre. Madje edhe Hazrat Khalifi i dytë radhiyallahu anhu gjatë një varg fjalimesh që kishte mbajtur para 76 vjetësh rreth reformimit në besim dhe vepra, kishte thënë se është vështirë të gjendet qoftë një person nga 10 intelektual musliman, pra musliman të shkolluar, që beson se Hazrat Isa alayhis salam jeton akoma. Po kështu, për sa i përket çështjes së shfuqëzimit të disa ajeteve të Kuranit, sot në përgjithësi nuk flitet për nasikh apo për mensukh. Pra, rreth besimit se në Kuran gjen disa ajete që janë shfuqëzues. Pra, nasikh
kurse disa të tjera janë të shfuqizuara pra mensuh. Sot ky besim nuk ka atë peshë siç ishte përpara. Hazrat Kalifi Dutri radhiyallahu anhu tregon që pas ardhes së Mesihut të premtuar selam, muslimanët e tjerë nuk janë më aq të frishëm rreth disa çështjeve siç ishin përpara dhe tashmë janë më të tërhequr. Pra tashmë është paksuar hovi i tyre, ata ose e besojnë ose heshtin. E njëjta situatë ekziston edhe sot. Madje tani disa dietar, përfshirë këtu edhe studiuesit arab, kanë filluar të ngrenë zërin kundër konceptit të xhihadit, të organizatave xhihadiste apo të ekstremistëve, duke madje ta shprehin edhe kundër xhihadit që manifestohet gjithkë në botë. Pra, ky ndryshim në doktrinat e tyre, të cilat ata i quajnë besimet e tyre të qëndësishme, ka ndodhur pikërisht pas ardhes së Mesihut të premtuar selam. Madje disa studiues për tyre që njihen edhe për njohuritë e tyre në fushat laike, gjithashtu kanë nisur të shprehin mendimet e tyre rreth çështjeve siç është çështja e xhihadit, duke thënë se kuptimi i tij është i gabuar. Ky ndryshim rrënjësor është jetësuar, është realizuar vetëm pas ardhes së Mesihut të premtuar selam dhe pas përkufizimit të saktë të xhihadit nga ana e tij. Edhe pse ata pranojnë Ahmediatin apo jo, kjo është dëshmi e mjaftueshme se përsa u takon besimeve të xhamatit musliman Ahmedia, një pjesë e mirë nga muslimanët jashtë xhamatit janë detyruar të pranojnë ato. Tani e gjithë biseda në përgjithësi është akumuluar në çështjen e statusit të Mesihut të premtuar selam. Pra, a ishte ai profet apo jo? Inshallah edhe kjo çështje do të zgjidhet së shpejti. Po kështu, ata nuk duan të pranojnë këndvështrimet, mësimet apo pikpamjet e xhamatit, sillen me kokfortësi, edhe pse u mungon argumenti. Kur përballesh gjatë debateve mbeten pa fjalë, atëherë i kthehen dhunës, përsekutimit apo përndjekjes. Kjo sjellje shfaqet shpesh nga sektet e tjera muslimane kundër xhamatit, sidomos në Pakistan apo në disa vende të Indisë. Kjo është mjaft argument se ata nuk kanë argumente. Pra kjo është dëshmi e mjaftueshme se atyre mungon argumente nga Kurani famlar dhe nuk kanë as arsyetime logjike për të përgënjeshtruar besimet dhe bindjet tona. Kur ata dorëzohen dhe munden në polemikë, atëherë marrin rrugën e dhunës. Por sa i përket besimit apo argumenteve, ahmedianët gjenden në një pozicion në të cilin askush s'mund të përballet me të. Pra, edhe ata muslimanë ahmedianë që nuk kanë njohuri të mjaftueshme, o duhet t'i kushtohen vëmendje për forcimin të njohurisë së tyre fetare. Duke pasur këtë qëllim, edhe në mëta transmetohen emisione siç është Rahi Huda, pra rruga e hidajetit, që synon të informojë mirë ahmedianët që të mos kenë asnjë lloj përshtypje për dobësi apo ndjenje inferioriteti. Megjithatë, pjesa dërmuese madje duhet të thënë se të gjithë anëtarët e xhamatit i qëndrojnë besnik besimeve të tyre. Nëse dikush është i dobët, atëherë le të di se besimet që kemi marrë nga Hazrat Mesihu i premtuar selam, ato përfaqësojnë Islamin e vërtetë. Dhe askush nga jashtë xhamatit nuk ka mundësi t'i hedhë poshtë ato. Pra, nëse ekzistojnë disa të dobët, ata le të forcohen në besimin e tyre dhe mos shfaqin asnjë lëkundje. Hazrat Mesihu premtuar selam na ka lënë një literaturë mjaft të pasur për besimet dhe nevojat tona akademike. Po kështu, ai gjithashtu na ka tërhequr vëmendjen ndaj gjendjes së sjelljes, gjendjes së moralit. Për sa i përket besimit dhe literaturës akademike, ajo u ka bërë përshtypje edhe të tjerëve jashtë xhamatit, por nuk mjafton vetëm përmirësimi i besimit.
Hazrat Masih premtullahi salam kishte ardhur edhe për reformimin e gjendjes së moralit. Derisa nuk përmirësohen veprat tona, reformimi në besim nuk mund të kenë asnjë frut, sepse është vepra që i tërheq të tjerët ndaj vetes. Pra, të bashkohen këtij xhamati apo të na dëgjojnë apo të paktën të mos na kundërshtojnë. Veprat e mira dhe sjellja fisnike janë thirrje e heshtur. Disa njerëz që i afrohen xhamatit dhe janë të gatshëm për antarësim, largohen vetëm për shkak të sjelljes së dobët të një Ahmediani. Pra në kohë kur ne gjithnjë po i largohemi epokës së Mesihut e premtuar selam, ne bashkë me besimin ton duhet të mbrojmë edhe sjelljen dhe veprat tona. Kjo është një nevojë jetike. Për sa i përket besimit, ne në të vërtetë kemi fituar betejën, por nëse veprat nuk përputhen me besimin dhe nuk sillemi sipas mësimeve dhe na mungojnë përpjekjet për zbatimin e atij mësimi në jetën tonë, atëherë dalë nga dalë mbetet vetëm emri, gjë që shohim në pjesën dërmuese të muslimanëve. Pra janë përfshirë në sjelljet jo të drejta, edhe pse falen por vetëm për të shlyer një obligim. Madje shumica e tyre nuk shqetësohen as pak për kryerjen e faljes. Gënjeshtra është përhapur kudo. Po ashtu e moraliteti dhe sjellja e paturshme po marrin shtrirje të gjerë në mënyrë të pandalshme. Pra, para disa ditësh u takova me një zotri jo ahmedian, i cili më tha se nuk kuptoi se për këta ekstremist që në emër të sedit dhe nderit e islamit sulmojnë me agresivitet dhe duan të vendosin sistemin islamik. Sulmojnë mbi shkollat, vrasin gratë dhe fëmijët të pafajshëm. A refen se kur shkova në Pakistan pash që në rrugën kryesore për në Islamabad, pra për në kryeqytetin e Pakistanit, ndodhe një fabrik për prodhimin e pijeve alkolike. Këta ekstremist nuk kanë protestuar kurrë ndaj kundër kësaj fabrike, edhe pse ajo funksionon haptas. Po kështu janë kanale televizive në Pakistan që shpesh transmetojnë emisionet jashtë etikës morale me pamje të pahishme. Dhe askush nuk ankohet kundër tyre. Sidoqoftë kjo është situata e këtyre të dashurve të Islamit. Për sa i përket alkoolit, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Allahu e ka mallkuar alkoolin dhe atë që i pin, dhe atë që i mbush gotën, atë që i shit, atë që i blen, atë që i prodhon dhe për të cilin prodhohet, atë që i shërben dhe atë të cilit i shërbehet. Pra, ata mund të durojnë këtë mallkim, pra nuk ankohen nëse hapen fabrikat e alkoolit, por atë që s'mund të durojnë as shahadeti nga gjuha e një Ahmediani. Megjithatë, unë po tregoj që meqense edhe ne jemi pjesë të kësaj shoqërie, prandaj dashje pa dashje edhe ne mund të ndikohemi prej saj. Pra edhe ne duhet të marrim masat mbrojtëse. Ne duke kuptuar qëllimin e ardhes së Mesihut e premtuar selam, duhet të përqendrojmë vëmendje gjendjes sonë morale. Vetëm atëherë ne mund të përmbushim masat kundër ndikimit negativ të shoqërisë. Sidomos të rriturit duhet të kenë kujdes të veçantë ndaj të rinjve, po ashtu edhe rinia duhet të jetë mjaft vigjilente. Sot armiku ka hyrë në shtëpinë tonë dhe duke kryer veprat jashtë etikës morale, do që të na prish moralin ton. Tu futet edhe televizori, i cili ka tjetërsuar saqet dhe kufit e moralit dhe të veprat të mira. Po ashtu është interneti dhe mjetet tjera të ngjashme. Nëse ne bashkërisht nuk shpallim xhihad kundër tyre, atëherë të lëmë janë reformimin e veprave, ka rrezik që të bijem në kthetrat e veprave satanike. Pastaj për të shmangur këtë situatë, nuk do të kemi asnjë rrugdalje, përposa asaj që t'i kërkojmë ndihmë Allahut të lartësuar. Pra le të qëndrojmë bashkë kundër kësaj dhe njëkohësisht mundohemi të fitojmë ndihmën e Zotit. Për të arritur këtë, duhet t'i përgjërohemi Allahut për mbështetjen e Tij. Për të mbrojtur nuk ka çare veç kësaj. Nuk mjafton vetëm shpreha se besoj në një Zot, por na duhet të lidhemi ngushtë me atë Zot të vetëm
që të gjejmë mbrojtje përballë këtyre sulmeve që kanë depërtuar në dhomat e shtëpive tona. Përndryshe nuk ka zgjidhje tjetër. सिवाय इसके कि हम खास तौर पर जैसा कि मैंने कहा जिहाद की सूरत में Thuhet अल्लाह ताला se në ishte një herë një njeri i urtë që kishte një nxënës. खड़े हों और साथ Kur nxënësi përfundoi së mësuari dhe vendosi të kthehej në shtëpinë e tij, हमें इसके लिए pra në vendin e tij, atëherë mësuesi e pyeti: कभी हम "Aty ku po shkon ti, a jeton edhe shejtani?" कहना काफी नहीं है Nxënësi e pyeti habitshëm: बल्कि एक खुदा "Shejtani është kudo?" पैदा करने की भी जरूरत Atëherë mësuesi e pyeti: है ताकि "Ti ke mësuar shumë gjëra prej meje, rreth besimit. Por çfarë do të bësh nëse shejtani të vërsulet?" पहुंच चुके हैं Nxënësi u përgjigj: वरना इन "Unë do të ballafaqohem me të." कोई रास्ता नहीं Atë mësuesi i tha: Mirë, por nëse ti je i vëmendshëm dhe ai तालीम मुकम्मल të sulmon sërish, वापस आने atë çfarë do të bësh?" तो बुजुर्ग ने E nxënësi i përsëriti: "Do të përballem me atë." Pra në këtë mënyrë mësuesi i pyeti 2-3 herë dhe për herë nxënësi i përgjigje në të njëjtën mënyrë. Pastaj i pyeti कि शैतान mësuesi: "Po nëse ti shkon te shtëpia e shokut tënd, e cili mban një qen të egër që qëndron te dera e shtëpisë, tani qeni le dhe të vërsulet, madje të zëhet dhe të ha, atëherë ti çfarë do të bësh?" Nxënësi u përgjigj: "Unë do të mundohem ta tremba atë dhe ta largoj prej meje." लगो Por nëse ai të vërsulet sërish, pyeti mësuesi. "Unë ashtu do të bëj," tha nxënësi. Mësuesi tha: "Nëse ti vazhdoj kështu, atëherë s'mund ta takosh kur shokun tënd." Ai u përgjigj se atëherë unë do të thras shokun tim që ta lidh qenin e tij. Me të dëgjuar këtë, mësuesi i tha: "Po kështu, shejtani është qeni i Zotit. किसी दोस्त के पास Për të mbrojtur nga shejtani duhet të thrasësh Zotin tënd dhe duhet të trukasësh në derën e tij. Vetëm atëherë mund të fitosh imunitet përballë sulmeve të shejtanit." कहना उसको डरा के Ju kur mos u bini prejë të këtyre mendimeve se tashmë keni fituar një farë njohuri apo sikur se keni arritur shkallë të lartë në virtutshmëri, apo tashmë keni mësuar se cilat janë veprat e mira dhe kryeni edhe faljen. Pra nëse ju mendoni në këtë mënyrë, atëherë shejtani do të vazhdojë të ju ndjek dhe të ju sulmojë, ndërsa ju s'mund të ndaloni atë. Pra lypet që të kërkoni sinqerisht ndihmën e Allahut. Po kështu të adhuroni atë me përkushtim të plot, vetëm atëherë mund të fitoni mbrojtje kundër shejtanit. इल्म भी हमें हासिल Për vendosjen e kontaktit të gjallë me Allahun e lartësuar dhe për të fituar afërsinë e tij, nuk i mjafton vetëm mbeti i Mesihut të premtuar selam apo reformimi i doktrinave të besimit. Për këtë qëllim ju duhet t'i thirrni Allahut për ndihmë, duhet t'i nënshtroheni atij dhe të adhuroni atë me përkushtim dhe sinqeritet të plot. बस अल्लाह ताला Nëse këto përpjekje shfaqen edhe në sferën praktike me përqendrim tek pendimi dhe kërkimi i faljes, atëherë bashkë me këta një element mjaft i rëndësishëm është kryerja e faljes. और अल्लाह ताला से Allahu lartësuar në mënyrë të përsëritur na tërheq vëmendjen ndaj faljes së namazit. उसका कुर्ब हासिल करने के Po kështu, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam ka thënë se namazi është pika më e lartë लिए मुस्लिम अलैहिस्सलाम की बैत में të evoluimit të një besimtari. Pra është një gjendje kur ai është më afër Zotit, ai komunikon me të. Pra nëse duam të ruhemi nga shejtani, nëse duam të mbrohemi nga kotësitë dhe ligësitë e kësaj kohe, atëherë na duhet të kujdesemi për faljet tona. Allahu ka përshkruar atë si tipar për besimtar nga dënimtar, duke thënë se ata kujdesen për namazin e tyre, अल्लाह ताला sepse inna salata tanha anil fahshai wal munkar. को जो दिलाई Do me thënë, vërtet फिर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम që namazi ruan nga shturja की मिराज dhe nga çdo vepër e ndaluar. ऐसी हालत है Pra bëhet fjalë për atë namaz që kryhet sinqerisht vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut. और उससे बातें करता है बस अगर शैतान Kështu që për të zmbrapsur sulmet e shejtanit dhe për të kërkuar ndihmë Allahut, njëri prej mjeteve më efikase është namazi. Në një kohë plot kotësisht siç është kjo e sotme, duhet të kujdesemi më shumë se kurrë. Duhet të kujdesemi edhe për brezin e ardhshëm që të angazhohen edhe ata në falje. इसलिए Por कि इन सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर Por para se tu themi fëmijëve apo të rinjve, të rriturve duhet të përmbahen besnikrisht ibadetet e tyre. बेहयाई और बेहुदा बातों से रोकती है वो नमाज जो खालिस होकर खुदा ताला
Allah thot që duhet I përkushtohemi namazit me xhamat. Unë kam vretur që me ndrimin e kohës në të zvoglohen. शैतान के हमलों से बचने के लिए Atëherë edhe pjesëmarrja në namazin e sabahat pëson rënje. उतारने का एक बड़ा जरिया नमाज Para pak ditësh namazi I sabahat falin orën 5, atëherë edhe pjesëmarrja në namaz pasoi dobësi. Tani kur sabahu falet një orë më vonë është përmirësuar edhe prezenca e besimtarëve në të. E njëjta gjë mund të dëshmohet edhe në namazin e xumas. Tani koha do të shkurtohet akoma më shumë dhe të rriturit duhet të kujdesin shumë për këtë. Nëse shfaqet ngatësia me ndrimin e kohës, atëherë kjo është diçka që nuk I shkon mirë karakterit të një ahmedian. Prandaj paraprakisht ju po njoftoj se le të ndryshohet koha, por kjo nuk duhet të shkaktoj asnjë rënje apo dobësi në pjesëmarrjen e faljes së sabahut. Personat me detyrë në xhamat nëse nuk ngasen në kryerjen e faljes dhe përmirësojnë gjendjen e tyre, pra që mbajnë detyra qoftë në xhamat apo në organizata si motra, sigurojnë praninë e tyre për namazet, atëherë kjo sigurisht do të sjellë gjallëri xhamive. Po kështu, duke sjellë një ndikim mjaft të këndshëm tek fëmijët dhe të rinjt, edhe ata do t'i kushtojnë vëmendje namazit. अगर वक्त के पीछे जाने से फिर सुस्ती शुरू हो जाए तो ये तो एक अहमदी के लिए सही नहीं Gjithmonë duhet të dimë që respekti ndaj dikujt nuk kushtëzohet me titullin që ai mban. Para botës, dikush mund të jetë titullar me nderim dhe respekt, por synimi kryesor është që të arrihet dashuria e Zotit të Madhërisëm dhe mjeti për të arritur këtë qëllim është po I njëjtë, siç ka lajmëruar I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam se namazi është miraxhi I besimtarit. Pra, është pika më kulmore për një besimtar dhe është ngritja e tij shpirtërore. Edhe të gjitha përpjekjet duhet të përqendrohen në arritjen e kësaj ndjesie. Pra në rast të parë, personat që gëzojnë ndonjë detyrë në xhamat duhet të kontrollojnë veten e tyre dhe më pas duhet të këshillojnë fëmijët, të rinj dhe njerëzit e tjerë për këtë. Fitoria jon mund të kristalizohet vetëm atëherë kur kudo brenda shoqërisë sonë ne dëgjojmë fjalët: kujdesuni për namazet tuaja. Përndryshe vetëm duke pasur besimin se Isa alayhis salam ka ndruar jetë apo në Kur'an nuk gjenden ajete shfuqizuese apo të shfuqizuara apo të gjithë të dërguarit e Allahut janë të sinqertë dhe të pafajshëm, apo as Mesihu premtuar selam është po ai Mesi ardhi të cilit ishte paralajmëruar, nuk mund të arrijmë fitoren. Fitoria jon kushtëzohet me përpjekjet tona për t'ia përshtatur gjendjen tonë morale atij mësimi që Allahu I lartësuar na ka dhënë, ku porosia më e rëndësishme është të krijosh kontakt me Zotin tënd me anë të namazit. Nëse na mungon kjo gjendje, atëherë deklarata jon se nuk bëjmë shirk është gënjeshtër. Duke mos ruajtur namazet tona, vërtet kemi bërë shirk. Allah na porosit që të kryejmë faljen dhe kujdesemi për to. Nëse nuk po kujdesemi për namazet tona, atëherë kjo do të thotë se ekzistonte diçka tjetër më e vlefshme se sa namazi, së cilës ne po I kushtoni më shumë rëndësi. Pra edhe ky është një lloj shirku. Vetë kësaj, ndër veprat të tjera për të cilat Allahu na porosit, renditet edhe përmbushja e të drejtave të tjerëve. Kur njeriu lakmohet pas interesave materiale, ai nuk I druhet as rëmbimit të drejtave të tjerëve. Më vjen shumë keq dhe pikëllohem kur personat jashtë xhamatit më shkruajnë se filan ahmedian më ka mashtruar. Ju lutem, bëni diçka që të marr të drejtën time. Këto probleme pengojnë edhe përpjekjet tona për përhapjen e ahmediatit. Madje shërbejnë si një goditje të rëndë për të sapo antarësuarit. Para pak ditësh, një ahmedian arab më shkroi se ai po largoja nga xhamati. Kur u hulumtua se pse po braktisste xhamatin, atëherë mësuam që ai kishte vendosur ashtu duke u zhgënjur nga sjelljet e disa ahmedianëve. Megjithatë,
ai qëndronte këtij besimi që Mesiu premtuar selam është i vërtet në deklaratat e tij. Këtu, nëse ka gabuar edhe ai duke parë sjelljen e dobat vetëm të disa prej antarëve, atëherë edhe ata Ahmedian, ndër të cilat disa mbajnë detyra në xhamat, duhet të përsjatin se çfarë mëkati do të kenë bërë duke u shërbyer si goditje për dikë. Dua të tërheq vëmendjen ndaj diçkaje mjaft të rëndësishme. Dhe ajo është që edhe pse antarët e xhamatit marrin pjesë në sakrificat financiare me një entuziazëm shembullor, por duhet t'i kushtojnë rëndësia e zakatit, sidomos gratë që kanë stoli e të tjerë, apo persona që mbajnë lek për më shumë se një viti. Zakatit nuk i kushtohet rëndësia ashtu siç duhet të jetë. Vërtet një mori ahmedianësh llogaritin çdo qindark për të paguar kontributet e tyre, si dhe zakatin, por akoma është një sasi njerëzish që kujtojnë që është e mjaftueshme nëse paguhen vetëm kontributet. Dhe kështu nuk paguajnë zakatin, apo edhe sekretarët e financës në xhamat nuk u tërheqin vëmendjen ndaj antarëve ndaj zakatit, dhe kështu ata nuk kanë dijeni për rëndësinë e zakatit. Pra kemi nevojë që të kushtojmë vëmendje edhe këtij aspekti. Pastaj për reformimin e sjelljes dhe gjendjes morale është i domosdoshëm të shmangemi çdo ligësie për të cilin në urdhëron Kurani. Dhe të përvetësojmë të gjitha ato virtyte që përmenden në të. Duhet të mbajmë gjithmonë parasysh këtë porosi të Mësimit të premtuar selam, që të mos kundërshtojmë asnjërin nga 700 porositë e Kuranit. Ne gjithmonë duhet të mundohemi që të ruhemi nga çdo lloj e keqe, sado vogël qoftë ajo. Edhe në atë thënie të Mësimit të premtuar selam që unë kam cituar në fillim, ai në tërheq vëmendje për këtë duke përfshirë në mëkate të vogla, mos kujtoni se ato nuk janë gjunahe. Edhe pse ato mund të jenë padukshme për të tjerët, por ju vetë duhet të dalloni ato duke vënë në punë mikroskopin shpirtëror. Pra kontrollojeni veten tuaj dhe bëjni analizë vetes. Atëherë do të mësoni se në të vërtetë ato ishin gjunahe. Hazrat Mesih premtuar selam ka dhënë shembullin e reklamimit, të cilin në përgjithësi njerëzit nuk e dallojnë dot me sy. Nëse po të kontrollojë njeriu veten e vet me paanshmëri, ai mund të zbulojë këtë. Që nëse po bën ndonjë vepër e bën për hir të Allahut apo vetëm për të treguar botës. Nëse robi është i vetëdijshëm se çdo vepër e tij duhet të synojë pëlqimin e Zotit të Lartësuar dhe vetëm atëherë ai do të shtyhet për të bërë vepra të mira, po ashtu do të angazhohet me zel për të bërë sa më shumë vepra të mira. Nëse do të na lind kjo ndjesi, atëherë nuk do të kemi mend as të fama e as të veprimet të tjera të ulta. Po ashtu, Kurani famlar na nxit për mirësjellje me farefisin ton. Në këtë aspekt, në rast të parë hyn bashortja dhe fëmijët, dhe pastaj hyn të tjerët në varësi të lidhjes dhe raportit. Në këtë aspekt duhet të tërheq vëmendja edhe një çështje tjetër. Sot qofshin meshkujt apo femrat, të divuajnë nga mungesa e durimit dhe përmbajtjes. Edhe pse Allahu lartësuar porosit vazhdimisht për ngulitjen e durimit dhe sabrit në karakterin e një muslimani, për shkak të mungesës së këtij virtyuti, po rritet gjithnjë më shumë numri i martesave të dështuara dhe askush nuk shqetësohet se nëse kanë fëmijë. Atëherë çfarë pasuesh të rënda do të kenë ata? Pra ata fëmijë. Pra duket qartë mungesa e sinqeritetit nga të dyja palët, po kështu dobësi në sjelljen e moral. Përveç kësaj, çdo musliman ahmedian duhet të interesohet se vërtetësia do t'i shfaqet tjetrit atëherë kur ne do të tregojmë sinqeritetin dhe lirësinë në çdo akt apo marrëdhënie. Nëse në çështjet tona personale apo përballë interesave vetjake sjelljet tona shfaqen si egoiste, atëherë ne kur s'mund ta shkaktojmë atë reformim në sjelljen tonë
për të cilën जिनके बच्चे për të cilin kemi bërë betim gjatë betit. दोनों तरफ से Kurani i madhërisht shpall se nëse për hir të ardhërësisë dhe vërtetësisë ju duhet të dëshmoni kundër vetes, kundër prindërve tuaj apo kundër të afërmëve tuaj, atëherë edhe në këtë rast mos nguroni. Por nëse në realitet हमारे से सच्चाई का sjelljet tona dhe veprat tona kundër vijnë këtij mësimi, atëherë çfarë ndryshimi mund të sjellim ne? अपने मफादात में हमारे रवैये खुदगर्जाना हो जाएं Unë shpeshherë kur flas me jo muslimanët në lidhje me vendosjen e paqes, citoj këtë porosi të Kuranit famlart. Madje gjithashtu deklaroj se vetëm xhamati musliman Ahmedia कि अगर तुम्हें सच्चाई është i vetmi xhamat që ndjek këto mësime sot. या अपने वालिदैन के खिलाफ या अपने करीबियों के खिलाफ भी गवाही देनी पड़े तो दो Por në qoftë se për një jo Ahmedian, sjellja e ndonjë Ahmediani nuk përputhet me këtë qausa, तो क्या इनकलाब हमला atëherë çfarë përshtypjesh mund të ketë ai? मैं अक्सर Ahmedianët e tillë janë pengesë në përhapjen e xhamatit. इस हुक्म का भी हवाला देता हूँ Prandaj kemi nevojë të kontrollojmë veten dhe të kërkojmë llogari vetes son. सही इस्लामी Janë shumë porosi dhe udhëzime që janë përmendur në Kur'an dhe nuk mund të plotësojmë reformimin e sjelljes son dhe të gjendjes son morale derisa ne nuk analizojmë veten tonë nga çdo këndvështrim dhe nga çdo aspekt. Dhe të këshurim të metat tona. बस अपने जायजे लेने Nëse ne arritëm अपने मुहासबे की të sjellim këtë ndryshim rënjësor në veten tonë, atëherë ne me të drejtë mund të themi se në vërtet kemi bërë përpjekje të sinqertë për të përmbushur kërkesat e betit të Mesihut e Premtuar selam. Në të kundërt, duke pranuar vetëm deklaratat e Mesihut e Premtuar selam, ne kemi pranuar vetëm një pjesë, kurse pjesës tjetër e kemi kthyer shpinë, की बैत का हक अदा e cila ishte tejet e rëndësishme. वरना सिर्फ मान Unë kam thënë edhe përpara दावी पर se është shumë e rëndësishme që robi të mundohet të përmbush çdo lloj vepre, sado e vogël i duket atij. Pra të realizojë çdo lloj vepre, sado e vogël dhe pa rëndësishme i duket atij. हर छोटी सी Njeriu vetë s'mund ta di se sa i vlen një vepër e vogël apo ajo e madhe. छोटी नेकी Hadithet na tregojnë se një vepër mund të jetë i vogël për dikë kurse për tjetrin mund të jetë shumë e madhe, apo ato përkufizohen ndryshe. और दूसरे के लिए I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur u pyet nga sahabët e tij se cila është mirësia më e madhe, atëherë dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i përgjigj पूछने पर të bësh xhihad në rrugën e Allahut. अल्लाह Ndërsa në një rast tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u pyet nga një sahab tjetër फरमाया se cila ishte mirësia më e madhe, u përgjigj se mirësia më e madhe është të shërbesh prindërve. एक दूसरे साहब Po ashtu në një rast tjetër duke pyetur nga sahabi i tij se cila ishte vepra më e mirë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i përgjigj se të falësh namazin e tahajjudit është vepra më e mirë. मौके पर एक Pra, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u tërhiqte vëmendjen njerëzve të ndryshëm ndaj veprave të ndryshme. आपने फरमाया Kështu që mirësia më e madhe nuk mund të jenë 3 apo më shumë, ajo duhet të jetë një dhe vetëm një. Mbase i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mund të ishte përgjigjur kësaj pyetjeje sipas gjendjes dhe nevojës së pyetësit. Pra sipas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, vepra më e mirë është ajo e cila i mungon dikujt. Nëse dikush nuk kujdeset për prindërit e tij apo nuk përmbush të drejtat e familjes së tij, atëherë për të mirësia më e madhe nuk është që ti shërbej besimit, अगर कोई शख्स mundet माँ बाप që shërbimet ndaj befes ai të bëjë për interesat e tij apo për të fituar famë. Ta lloj njerëzish të afërmit e të cilëve nuk janë të kënaqur me sjelljen e tyre, nëse ata shërbejnë me detyra të rëndësishme në xhamat, nëse ata duan të fitojnë shpërblimin e sakrificave të tyre të bëra për hir të besimit, atëherë u duhet të plotësojnë të drejtat e prindërve dhe familjes së tyre. का सवाब Nëse dikush është shembullor në sakrificat financiare, por ama përton në faljen e 5 vakteve apo për nevafil, atëherë për të mirësia qëndron në faljen e namazeve. Po kështu janë shumë vepra të tilla, të cilat mund të jenë të rëndomta, kurse për tjetrin mund të mbajnë shpërblime të mëdha. Prandaj nuk ka asnjë listë për vepra të vogla apo të mëdha. बहुत सी नेकियां Hazrat Mesih premtuar selam gjithashtu duke shtjelluar çështjen e reklamimit, por mend për mëkatet të vogla dhe të imta. Pra mëkatet që në tiparet e tyre duken të vogla shndrohen në mëkate të mëdha.
Falja e namazit është veprim shpërblyes që shërben si mjet për të fituar afërsinë e Allahut të lartësuar. Është shkalla më kulmore e besimit, por namazet që kryen vetëm për sy e faqe nuk pranohen, po I kthehen njeriut. नमाज पढ़ना बड़ा सवाब Po kështu, dikush mund të jeti përpik në faljet e tij, por nëse I gëlltit të drejtat दिखावे की नमाजें dikujt, atëherë बल्कि उल्टा namazi I tij nuk quhet mirësi. Do të ishte më mirë që ai të kujdese për të drejtat e tjetrit e pastaj të përkushtohej ibadetit. कर रहा है Në atë fragment që unë kam lexuar në fillim, Hazrat Masih premtuar selam ka shtjelluar shtyllat e Islamit. Exagjerimi është një ndër shtyllat e Islamit. Shumica dërmuese muslimanë presin me entuziazëm muajin e Ramazanit, duke mbajtur agjërim në të, por një numër të konsiderueshëm njerëzish gënjen, mashtrojnë, bëjnë dallavere, përgojojnë dhe shajnë edhe pse mund të jenë në agjërim. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se njeriu që merret me vepra të tilla duke qenë në agjërim, agjërimi I tij nuk pranohet te Zoti. Dhe në këtë mënyrë ai privohet nga shpërblimi I agjërimit. Pra thelbi është që këto vepra të realizohen me të gjitha ato kushte siç ka dashur Allahu lartësuar. Dhe çdo hap që hidhet në jetën e njeriu duhet të jetë I matur dhe me përgjegjësi të plotë. Ku qëllimi kryesor duhet të jetë vetëm pëlqimi dhe dashuria e Allahut. Nëse besimet janë rrënjosur mirë në zemër, atëherë edhe veprat që burohen për atyre duhet të jenë aq fisnike që bota mund ta shquajë lehtë se ku dallohet një musliman ahmedian nga një person tjetër. जहाँ Pra duhet të jemi të përqendruar ऐसी इस्लाह हो कि दुनिया को नजर आ जाए कि एक अहमदी और që të ruhemi nga çdo lloj ligësie dhe të përvetësojmë çdo lloj mirësie, me synim që të ndërmarrim një ndryshim rënjësor dhe real në qenien tonë, të bëhemi shembullor për të vëxhlit tonë, të bëhemi model për të rinjt tonë, të bëhemi shembull brenda familjes për bashkëshortën dhe fëmijët tonë, të bëhemi model për kolegat tonë. Pra se cili prej nesh, qoftë I vogël apo I madh, mundoft të arrijë atë shkallë ku le të azësohet fara e çdo lloj ligësie nga zemrat tona. में हर छोटा बड़ा Ligësia मायार हासिल të qërënjoset nga shpirtrat tonë, बुराई का बीज derisa secili prej nesh nuk mundohet për informimin e tij të plot, do të mbetet e pranishme fara ligësisë, e cila me të gjetur kushte të përshtatshme do të fillojë të rritet dhe të përhapet. Për këtë arsye secili prej nesh duhet të betohet që do të azësojë rënien e çdo lloj ligësie nga shpirti I tij. Nëse arrijmë të eliminojmë çdo lloj ligësie nga xhamati, vetëm atëherë mund të bëhemi pasqyrimi I vërtet I reformimit shpirtëror dhe moral, dhe vetëm atëherë mund të presim si hariqet e fitoreve nga Zoti I lartësuar dhe lutjet tona do të pranohen nga Allahu I lartësuar. Vetëm në këtë mënyrë mund të fitojmë afërsinë e Allahut. Allahu në mundsof për këtë. Amin. तब दिखाएगा तभी हमारी दुआएं भी कबूल होंगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला का कुर्ब हम पा सकते हैं फिर अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر